Unë shurëm Gideoni, edhe doja dëshiroja që të isha një lule djeli, të drejtojësha djeli, edhe... Unë jam Kristela, unë do të doja që të isha një lber që të dhurë. Unë jam Knida, mua më pëlqen të jem toka, sepse dua të... Unë quhem Jani, më pëlqen të jem Më pëlqen të jem Unë jam Erja, unë do të doja të ngatrova. Unë jam Tresi, më pëlqen të... Tresi, se mama? Ja. Unë jam Ilen. Dëgjom susën këtu. Fuaj e njerë pa kamerën. Unë jam Ilen. Unë do të doja të isha një shqipon që të fluturoja në malit i larta të vendit ti. Të lis, unë gjuhe Mateo. This is Sparta! Mua më jetë më njajnë në me shkëndijat e zjarit. Ja, si... O, e nga trova. Ska gjë, ska gjë, njeri ta mari, më suzin. Më fali, sa është ora të lutemë? Afroni, afroni, ishtë nga trova. Unë e rova. Unë quhem Enjan Dushku. Ashtu si semafori drejton trafikun, dua edhe unë të gjej rrugën e duhur për tek ëndrat e mia. Unë këte bëra kastile. Vjesht. Jo, po nuk e re më mirë në që pa. Unë jam Sara. Dhe thash edhe një herë? Unë jam Sara dhe kam që të bëm... Si me e fërë. Ashtu e samaku, edhe lulesh. O, sa i lodhur jam. I këtë të shmat da farë, asë nuk lodhë dhe mas të shmat. O, lodhë. Pa, po dirën e kyqa unë gudole, po sobën e fila, ue, kam janë dushë në sigur. Po mi më pëse rri këtu në djegun? Mund t'a di. Po ja, talim këtu, ja, hi e pëmës këtu.